Në mënyrë solemne janë hapur punimet e edicionit të 10 të seminarit ndërkombëtar albanologjik në Universitetin e Tetovës. Hapja solemne është bërë nga në rektorit të Universitetit të Tetovës, Vullnet Ameti, i cili theksoi se tradita 10-vjeçare e këtij seminari tregon për seriozitetin e tij sepse tu bën studiues eminent nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Kjo ngjarje e rëndësishme për albanologjin që organizohet nga Universiteti i në 10-vjetorin e saj, në këtë vit jubilar, synon që para opinionit të gjërë të paraqitet në mënyrë sa më dinjitoze, më të organizuar dhe me të arritura konkrete në lëmin e gjuhësis, letërsis, historisë dhe të kulturës shqiptare. Për 10 vjet me radhë, kjo aktivitet shkencor ka dhënë kontributin e ti të çmuar për gjuhësin, letërsin dhe historiografin shqiptare, duke identifikuar e trajtuar arritjet më të rëndësishme nga fusha e studimeve albanologjike. Në punimet e seminarit ndërkombëtar të albanologjisë, ndër vite kanë marrë pjesë albanolog dhe historian të njohur, të cilët kanë lënë gjurmët e tyre në dhjetra e dhjetra studime të gjuhësisë, letërsisë, historisë dhe etnokulturës. Seminarin e 10 ndërkombëtar të albanologjisë e kanë përshëndetur edhe ambasadori i Kosovës në Maqedoni Ylber Hysa dhe shkrimtari nga Shqipëria Agron Tufa. Një decenje e një aktiviteti të tillë të shënueshëm për një universitet të ri përbën traditë. Para 20 vitesh, kur luftonit për të pasur drejtën për arsimin superior, kjo nuk do të ishte imagjinueshme. Tani, një decenje e shënueshme me një aktivitet kas të tillë për seminarin e vendos Tetovën në një katet të sigurt të trekëndshit Prishtinë, Tiranë, Tetovë, të hapsirës albanofone, ku studiohet gjuha kultura shqipe. Sot albanologjia shqiptare me gjithë arritjet e saj ka ende një nevojë të madhe dëshpëruese, sepse çështjet e ngrira, çështjet e ngujuara, çështjet e tabuizuara presin të shtrohen dhe të shikohen në një dritë të ri dhe këmbëngulje të ri. Dhe Universiteti Shtetëror i Tetovës, seminari i albanologjisë, krahas atyre qendrave që e kanë këtë traditë të hershme si Universitetet e Tiranës, të Prishtinës, Fakulteti Universiteti i Prishtinës, Fakulteti i Filologjisë dhe në mënyrë posaçme edhe temat e mbretë që shtron Instituti Albanologjik po i Prishtinës, krijoi një triad ku në një mënyrë në një tjetër çështjet shkencore të gjuhës, të letërsisë, të historisë, të etnokulturës të shtrohen në rraf shtetëkombëtar tashmë. Në ndërkohë, drejtori i seminarit Saladin Saliu theksoi se nëpërmjet këtij seminari tregojmë respekt ndaj kulturës sonë. Gjikojmë se kur një kombe humb respektin e domosdoshëm ndaj gjuhës, letërsisë e historisë së vet, ai shkon drejt një rënje morale, drejt një dekompozimi dhe më shumë se sa kaq. Nisur nga kjo bindje, sot Universiteti ynë është ndër institucionet më të hapura në botën shqiptare për promovim procesesh, tendencash dhe kontribute shkencore, kulturore, artistike të sistemit tonë kulturor. E ndjejmë domosdoshmëri krijimin e urave të komunikimit brenda shqiptar, sepse ne shqiptarët e Maqedonisë kemi më së shumti nevojë për këtë komunikim, veçanërisht në kohë fragmentarizimash të pakuptueshme dhe formësimash të vetëdijes sonë sipas prirjeve provinciale. Diversiteti në botën shqiptare gjithmonë e shohim si pasuri, por gjikojmë se kultura shqiptare mbetet një dhe e pandar. Ajo i përmbledh diversitetet në unitet. Ajo është njësi e jo mozaik. Pse është e rëndësishme të punosh pa ndërprerje për kulturën? Sipas një përkufizimi të thjeshtë, kultura mbetet kur gjithçka është harruar. Kultura është themeli gjithçka që ndërlidhet me jetën kombëtare dhe më shumë se sa kaq. Brenda saj veprojnë dy forca ndukje kontradiktore, por në thelb komplementare. Është forca konservatore që na lidh me të kaluarën, me altaret, me gurët e varëve, me dorëshkrimet e pagjetura. Është vazhdimësia prerjet e dhunshme të secilës gjithmonë krijojnë trauma të mëdha. Kultura është edhe shpirti krijues që na lidh me të tashmen, është edhe ardhmja si vizion dhe ideal orientues. Në ndërkohë me shumë kumtesa, sot dhe nesër do të paraqiten shumë studiues nga sfera e letërsisë shqipe nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria. Në fund të hapjes solemne nga Universiteti të Tetovës, janë ndarë edhe mirënjohje për media që kanë raportuar për këtë seminar, në mesin e tyre edhe për televizionin Koha.